Macja e Gjenetës u jep leksione banorëve të Big Brother VIP Kosovës. Ja ku shlahet më shpesh. Situata me higjienën brenda shtëpisë së Big Brother VIP Kosova ka kaluar çdo limit, duke u bërë temë diskutimi edhe jashtë saj. Opinionistja e Big Talk, Gjeneta Fetahu, e cila njihet për qëndrimet e saj të drejtpërdrejta dhe shpeshherë kritike ndaj banorëve, ka gjetur një mënyrë origjinale dhe mjaft provokuese për t'i goditur ata aty ku dhem më shumë. Përmes një videoje të publikuar në TikTok, ku shihet duke u kujdesur për pastërtinë e macës së saj, Gjeneta ka lëshuar një deklaratë që është bërë menjëherë virale. Më shpesh lahet macja ime se sa banorët e Big Brother VIP. Ky thum vjen në një moment mjaft delikat për konkurrentët. Vetëm një ditë më parë, vëllai i madh mori një vendim drastik duke i ndëshkuar banorët me heqjen e 2000 eurove nga çmimi i madh, si pasojë e neglizhencës totale ndaj ambientit ku jetojnë. Ndërsa banorët po qajnë humbjen e parave, Gjeneta duket se ka vendosur t'ua kujtojë se pastërtia nuk është thjesht rregull, por një domosdoshmëri që, siç duket, edhe kafshët e kuptojnë më mirë se disa prej tyre.